Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Shikues nderuar, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahu xhalla wala qofshin mbi ju. Allahu xhalla wala falenderojm dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojm. Lavdatat, paqet, bekimet e Zotit qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mi familjen e tij, mbi shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Mirë se takohemi përsëri në takimin ton të radhës në transmetim të drejtë për drejtë me emisionin ton Çka thot feja. Shikues të nderuar, çdo njeri i cili e lexon Kur'anin, e lexon fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vren se në këto dy burime komësime aktive, komësime që japin gjallëri dhe jetë. Insistimi i vazhdueshëm i mësimeve të Kur'anit dhe i mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që individin, njeriu, si krijesën më të privilegjuar, ta ndryshoj për të mirë, që veset e mbledhura në vetën e tij të flakë, të minimizoj ndikimin e tyne dhe përballë kësaj të instaloj të mbjell vlera të mirëfillta njerëzore, të cilat e bëjnë njeriu të përgjithshëm për rolin që e ka në jetën e kësaj bote. Andaj Islami fundi krye synon që një individ të jetë i përgjithshëm, të bartë emanetin e Zotit me përgjithësi, të sillet me përgjithësi konform roli që e ka në jetën e kësaj bote. Nuk paramendohet një musliman i cili i ka kuptuar drejt fjalët e Allahut Azza wa Jall dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk paramendohet si një shpërfillës i përgjegjësisë, si një njeri i cili sillet pa përgjegjësi, pavarësisht se veprimet e tij a mund të jenë të dëmshme, të dobishme e kështu me radhë. Andaj përgjësia e muslimanit nuk përkufizohet në një mejdan dhe një fush, por ajo shtrihet në të gjitha fushat e kësaj jete. Përfshihet në këtë përgjësi e tërqenja njeriut. Andaj, syri ka përgjësi dhe duhet të sillet konform kësaj përgjësie. Veshi ka përgjësi dhe për këtë përgjësi do t'jap llogari nesër tek Allahu Azza wa Jall. Gjuha ka përgjësi, dora ka përgjësi, çdo gjë ka përgjësi. Nëse Allah Gjellewu Ale në përmend se inë sem'a, wal basara, wal fuada, kullu ulaike kane anhu mes'ula, dëgjimi njëriut, shikimi njëriut, e brendshme njëriut, i tër njëriu, do të pytet për vetë njëriut. Andaj, do të pytet që nënkupton se ka përgjësi. Po, Allah Gjellewu Hu e ka kryuar njëriun dhe e ka privilegjuar, e ka ngritur, i e ka nështruar të gjitha krijesat e tij, të jenë shërbim të njeriut. Shikoni diellin sa është i madh, sa është më i fuqishëm se ne, megjithatë, ai është në shërbimin tonë. Jo pse ne ja kemi imponuar këtë shërbim, ne nuk mundem ta bëjmë këtë, por për shkak se Allahu xhallahu ala e ka obliguar diellin që ai të jetë në shërbimin tonë, që të vijë dita të kemi mundësi të lëvizim, të punojmë, të angazhohemi. Por, gjithashtu, Allahu e ka urdhruar këtë dili që e të largohet kohë paskuhe nga ne, që dhvi edhe nata, që si pasoj e kësaj të pushojmë dhe të jemi më të gatshëm për ditën e ri. E kështu më radhë me gjitha krijesat e tjera, që të gjitha këtu janë në shërbim të njerëzit. Mirë po ky njeri, përball këtyre privilegjeve, përball këtyre nderimeve nga Allahu Azza wa Jall, e bartë një përgjësi shumë të madhe. Përgjësi ashtë madhe shikua në ruhar, të cilën e refuzuan kodrat e mëdha. Madje e refuzuan qetë,
Ma dhe refuzoj edhe toka. Allahu Gjellu Ala përmend këtë në Kur'an për një kohë që ne nuk kemi qenë në atë kohë. Për një periud që ne nuk kemi qenë në atë periud. Por mi afton dëshmija Allahu Gjellu Ala për atë që ka ndodhë. Ku Allahu thot, inna rëdna el emane. Ne këtë përgjithsi ja prezentuam qieve dhe tokës. Fe edhe kodrave. Fe e bejnë e njahmil neha, o e shfak në minha. Ato nuk pranuan të abartin. Madje, o trishtuan nga abartja e saj. O hamele el insan, e abartin njeri u këtë përgjithsi. E mori përsi për para Allahot dhe Zogjel, këtë përgjithsi. Innehu kane dhalumen gjahula. Allahu Gjellahu Ala përmend se për balë kësaj përgjësie shumica njerëzve janë ignorant dhe janë të padrejt. Qëfar nuk kuptam kjo? Ose nuk e din realisht me qëfar përgjësie janë ngarkuar, ose e keqpërdorin këtë përgjësi dhe e drejtojnë dhe e orientojnë në drejtim të gabuar dhe të dëmshëm. Përndaj Allahu Gjellahu Ala ka dërguar pejgamber dhe ka zbritur libra që njeriu ta orienton drejt udhëzimit të duhur, që të ecë njeriu shtegut të duhur, me përgjegjësi, të sillet me përgjegjësi, me korrektësi, konform pozitës që Allahu ja ka dhënë. Gjithë mësimet islame janë shërbim të kësaj. Njeriu ta bëjnë të përgjegjshëm. Andaj edhe vetë i dërguari sallallahu alajhi wasallam shpesh herë kur ndodhte që ndokush nga muslimant asaj kohë, mos të sillet i përgjet me përgjegjësi për ballë detyrave që i kishte, për ballë rolit që i kishte, atëherë shumë shpejt internonte i dërguari sallallahu alajhi wasallam dhe i qortonte rrëpsisht. Sigurisht që përmendja e nderuar përgjegjësia nuk përfshin një fushë dhe një meydan, por ajo është e shtrirë në të gjitha dimensionet e jetës njerëzore. Tërqenja jonë është e përfshirë në këtë përgjegjësi. Dhe çdo pjesë të qenjes tonë i takon përgjegjësisë së caktuar. Në kodet të kësaj, edhe gjuha dhe fjala që nxjerrim nga goja jonë ka përgjegjësi. Prandaj Allahu xhallahu ala përmend në Kur'an duke thënë: "Wa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Njeriu nuk e nxjerr një fjalë nga goja e tij. Çdo fjalë, ma yalfidhu min qawl, çdo fjalë që e nxjerr, çdo fjalë, nuk ka thon fjali, çdo fjalë që e nxjerr, ledehi raqibun atid, e ka kujdestarët në krahërorët e tij, të se të shënojnë atë çfarë po nxjerr nga goja e tij njeriu, që nesër t'i jap llogari para Allahut azhajal, a është sjell me përgjegjësi për ball, ose a ka përdor, duhet të them, me përgjegjësi si duhet, gjuhën e ti, fjallën e ti, apo ka pas të i kalimin këtë drejtim. Fjallë është i kohë në ruar, fjallë e nëzirë nga goja, po, është tingull i përbër nga disa shkronja, po nuk e ka që thjeshtë. So fjallë kanë bjellur disponim dhe gëzim në zemët e njerëzve. E sa fjalë të tjera kanë dëshpëruar dhe zhgënjur të tjerët? Sa fjalë kanë bashkuar njerë dhe kanë pajtuar? Dhe sa fjalë kanë darë dhe përqar njerëz? Sa fjalë kanë stil pache dhe mirëqenin në mes e njerëzve? E sa fjalë kanë stil konflikte, luftra, mos pajtime në mesin e njerëzve? Përndaj, duke u bazuar në këtë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na mëson se përgjegjësia e fjalës është me një vlerë të posaçme në shariat, në islam, jo vetëm vlerë, po edhe me një është një rangu të lartë të obligimeve që duhet besimtari të ketë kujdes për ballsoj. Dhe sikur që përmenda, kur ndokush sillej me papërgjegjësi nganjëherë me gjunë e tij, shumë shpejt internonte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.
pavarësi ku dy raste vetëm. Një dit, ishte duke ecur i dërguar i sallallahu me gruën ti Aishën radiallahu anha. Dhe kalej për në tyre Safia, një gru tjetër e Muhamedi sallallahu anha. Safia ishte pak sa e shkurtër. Nuk ishte shtatë gjatë, por kishte një shtatë të shkurtër. Dhe tha, sa e shkurtër Safia. Ka që tha? Shprehu një, tham, realitat që ashtu ishte. Nuk e nënqmoj, nuk e përbuzi. Por kështu e përmendi. Muhamedi s.a.s. dëshë ta vedisën Aishën radiallahu anha, për peshën e madhe të kësë fjallë që ka thënë. I tha, ti kja thënë një fjallë, e cila në qofë se hudhët në det e turbulon detin. Subhanallah, një fjallë e turbulon detin? Qëfar thash? Nuk thash asë gjithë diqtë madhe. Thash atë që është realisht. Mirë po, nuk e tha me përgjithësi. Nuk ishte, nuk u balafaqua si duhet me përgjithësin e fjallës, nga se a e din qëfar do të thotë kjo fjallë, po në qofë se ndëgjën Safia këtë fjallë, ta këthën tjetër, e ndodhë qka, kush e banë përgjithësin e konflikti që ndodhë pastaj me sjuve dyjave, kush e bartë? Ti e bartë Aisha, nga se ti e tha një fjallë pa ja vënu veshin shumë, dhe kjo ishte një fjallë pa përgjithësi. Andaj, si e til, po të hudhej në det, do të turbulon të detin Allah në ruajt. Gjithashtu një herë, një nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çfarë ndodhi? U plagos luftë, mur plagë të rënda. Dhe si pasoj e plagëve kishte dhimbje dhe kishte padyshim plagë të hapura që ende rrjedh të gjakun nga to. Ra me flajt, të pushante pak, sa të pak, atë sa pat mundësi të pushante nga plagët e marra, dhe në mëngjes, kur ungrit, ishte sprovuar, do të të kishte ejakuluar në gjumë, dhe ishte i detyruar që të lahej, të mërgusën. Mirë po kishte frikta përdor të ujë nga se kishte plagë. I kishte disa shok afër veti. Nuk kishte mundësi të ngritet, shkonte tek Muhamedi sa të thante, o i dërguar, i Allah çfarë të bëj? I pyeti shokët e tij për radhë. Tha çfarë më sugjeron të bëj? A ka mundësi që kësaj rrode mos ta përdori ujin, por ta përdori dhëun për pastrim? Te jemum të marr. Ata i thanë, nuk ke mundësi të marrësh tejemum nga se ujë ka. Përderisa ka ujë, atëherë duhesh që ta përdorësh ujin. Ata kështu konstatuan, mirë po, nuk i patën parësh pasojat e kësaj fjale. Si duket nuk e thanë me përgjithësi të mjaftueshme. Çfarë ndodhi? Njeriu dëgjoi një veshokët e tij, e përdori ujin dhe vdiq. Kur dëgjoi për këtë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, u shqetësua shumë. Dhe si asnjëherë më parë reagoi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, "Qataluhu, qatalahumullah." Tha e vran. Allahu i vraft. Shiko, kjo nuk është fjalori i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Ai kështu nuk fliste kurr. Nuk ishte kjo, nuk ishte kjo e zakonshme për te. Por kishte të bënte me disa njerëz të cilët nuk e kishin parasysh përgjithësinë e fjalës. A e dini çfarë keni thënë? Po na nuk patëm qëllim në dëshëm për të mirë. Nuk kam rëndësi qëllimin këtë rast. Ai e sill në përgjithësi ke pas njëri të plagosur dhe kërkon lehtësim. Në qoftë se nuk ke aftësi intelektuale të japësh përgjigje adekuate hesht, sillu me përgjithësi përballë kësaj sprove, përballë kësaj kërkese të këtij njeriu. Me po të thua, laju, kush i marë pasuajt e larjes pasaj? Kush është përgjegjes për vrasnit i kush? Ju që keni folë kështu. Kështu usil Muhamedi sallallahu alesallam me shokët e ti. Ande besimtarët i përgjegjeshëm, i kujdeshëm në aqa flet. Para se të mendon qëfar duhet, qëfar do në thët, a i mendon disë herë, kjo fjallë fillimisht e knaqë Allahun që leuala, po nuk e knaqë. Kjo fjallë fillimisht, a është në pajtim me metodën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo nuk është në pajtim me te? Kjo fjallë, a thua valë, mund të shkaktan konflikt dhe mos pajtim, apo është në regull,
sillet me përgjegjësi përballë fjalës së tij. Kjo është një edukat që na e ka mësuar Allahu xhallahu ala dhe na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në kuadrin të kësaj që ku ndëruar nuk dua ta zgjas shumë kët. Në kuadrin të kësaj dëshoj që të shfrytëzoj rastin të japi një këshill të përgjithshme. Përball disa debateve, përball disa shkrimeve të shumta që kohëve të fundit janë bërë në lidhje me një problem që në esencë nuk është problem. Në lidhje me një ligjërim i cili është tetë i zakonshëm, por për disa njerëz ka qenë jashtëzakonshëm dhe e kanë keq përdorur që të bëhet një bujë e madhe për interesa të caktuara, ata që e kanë nisë e dinë fort mirë për çfarë kanë bërë kët. Andaj nuk dua të mirem me rastin. As nuk dua të komentoj as të flas nga sa e ka kaluar. Dhe mendoj që njerëz e kanë kuptuar realisht për çfarë është bërë fjalë. Por më duhet që të analizoj për pak minuta mënyrën e reagimeve që kanë ndodhur në kuadër të temës që fola. Në qoftë se marrim dhe e bëjmë një prezantim të përgjithshëm të reagimeve, do të gjejmë se ka ata që e kanë përkrahur hoxhën dhe atë që ka thënë, dhe ka nga ata të cilët nuk e kanë përkrahur dhe mendojnë se kjo është ofenduese, është sharrje, është fyrje, cenon të drejtë njerëzit e kështu me radhë. Këto dy tabore kemi pas. Brenda dy taboreve, edhe këtu ka mundësi për klasifikim. Disa janë munduar të jenë të matur nga ata që e kanë mbrojtë. Disa janë munduar të jenë kujdesshëm. Disa kanë qenë më tepër emotiv dhe shpërthyes. Dhe në kuadër të kësaj janë thënë fjalë ofendime të ndryshme ndaj palës tjetër. Po edhe pala tjetër nga njëra, disa janë munduar ta mbajnë një farë lloj balansi. Disa nuk kanë qenë të kujdesshëm, kanë filluar me shpifje dhe me akuza, të cilat padyshim mund të jenë shumë të rrezikshme. Dhe mund të prodhojnë konflikt shumë problematik në vendin tonë. E që të gjithë pa parashtim janë të thirur të jenë të përgjithshëm për atë që e thonë, atë që e shkruan. Në qoftë se, si pasoj e debateve caktuara, fjallet caktuara, në qoftë si pasoj e thashëthëmeve caktuara, spekulimeve caktuara, ndodhë në një problem. Zotin mos e bëftë, Allah unë arruajt. Po ka qarë që të ndryme që mund të keqë përdorin situatat e tila. Dhe dikush dëmtohet. Kush ja përgjësi për këtë? Fillimisht para Allahut Azza wa Jall. E pastaj edhe para njerëzve. Para fesë tonë, para popullit. Kush ja përgjësi? Andaj nuk duhet çdo kush të përfshihet në këtë punë. Të gjithë janë përfshi, çdo kush flet. Unë mendoj se kështu na ka mësuar Sofia jonë, jo vetëm që unë mendoj. Situatet e tilla, problemet e kësaj natyre, nuk duhet të dalë në publik. Nuk duhet të bëhen të gjithë njerëzit të angazhuar në këtë çështje. Ka një probleme të tjera. Ne duhet njerëz të menaxhojnë këtë vend të trajtojnë problemet e tilla. Ka institucione të duhura. Ka ura të komunikimit. Njerëz të dishur, njerëz të ditur, njerëz të menaxhuar, njerëz të matur. Ata duhet që të mundohen ta mbledhin problemin dhe ta trajtojnë brenda kufive të vet normal, duke mos e egzageruar, por edhe nëse do të thotë duhet më trajtu edhe duke mos e neglizhuar dhe minimizuar. Por çdo kush përfshihet, ai fyn atë, ky shon kët pa asnjë nevojë. Ma nëse ka egzagerime të tepruara dhe janë fut dhe janë involvu probleme të paqëndra në kuadër problemit, janë thënë fjalë me tonelata fjalë, janë thënë, dhe mendoj se shumica e tyre fjalëve nuk burojnë nga përgjithësia e kërkuar që në mësën islami. Andaj, nuk duane që të mire me gjykimet e kështë më radhë, e punë, dijet se pse ka filluar dhe si ka filluar dhe e kështë më radhë, ajo që është e tjetër, nuk është punë e imi atë të mire me te, por duha them se islami në mësën të jenë të përgjithshëm. Në qofë se nuk takon më ma me një problem, leja ti që i takon. Në këtë situata duhet njerëz të dijes më marrë me këtë çështje. Duhet njerëz të mençur, njerëz të matur. Ata që e kanë situatën në kontroll, ata mirë me këtë çështje. Marrin mendimet e duhura
dhe e zgjidhin problemin si duhet. Në qoftë se është problem, në qoftë se nuk është problem, nuk e lejojnë që të bëhet problem fare. Dhe minimizohet skajshmërisht, ka se nuk ia vlen të bëhet problem. Sikurse ishte edhe rasti i fundit, nuk ia vlen, as nuk ia vlen të bëhet problem, por ja ndodhi. Dhe pastaj disa njerëz shfryzuan që shfryhen, atë lasin për islamin e për muslimant, e ngrejnë shqetësime se çfarë po ndodh këtu. Ka njerë kur lexoja disa shkrimet e, a jam Kosova apo ku jam? Apo flitet për Kosovën apo në vend tjetër? Thu se këtu çarkullon njerëz të armatosur, të rrezikshëm, nuk i sigurt dash rrugë. Për çfarë Kosova bëhet fjalë? Pastaj gjithmonë i referohemi një të arritur të madhe kombëtare, se këtu ka tolerancë, e ka qetësi, e ka siguri, nuk ka rrezik kështu më radh. Andaj kujdes të gjithë ata që shkruajnë. Edhe mediat, edhe gjithë, kujdes. Mos keq përdoren. Mos ti hapet rruga misionarëve të ndryshëm, të cilët me qëllime të caktuara elektrizojnë situata, provokojnë, egzagjerojnë probleme të panevojshme, futin në agjendën e këtij vendi gjëra që nuk ka nevojë të jenë në agjendë për momentin, kemi me çka më marr. E kështu me radhë. Dhe pastaj të inkuadrohen këtë problem njerëz të thjeshtë, njerëz që edhe ndoshta edhe niveli i tyre intelektual nuk lejon që të mirë me këto probleme, shkollimi i tyre e shumë e shumë të tjera. Lëllë zëdhën si islamit, e lëllë zëdhën si i të tjerëve, e kështu më radhë, lëllë njëri flet, e kështu më radhë, ku është përgjësia? Ku është përgjësia? A ne duhet t'jemi të përgjithshëm, t'jemi të kujdesshëm, të ruajmë këtë vend, të ruajmë vetën tonë, gjdo kush, do ku usilë konform përgjësia që e ka. Nëse ndodhë një problem në rafshin e energetikës, ne besoj se Ministria e Shëndetësisë nuk mirën me këtë punë. Për në qëse dikone ka digë rrujë ma duhet me shëru. Pse? Ka se ka Ministri për kasa që mirën me këtë problemë. Dhe kështu funksionë shteti. Për këta sujen të ndara përgjësit e ministrive. Gjë Ministri ka ministë në vetë, ka budjet në vetë, i ka përgjësit e veta. Dhe silët konfon përgjësive që i ka dhe je logari konfon përgjësive që i ka dhe kompetenceve. Për ndaj edhe këtu ka, kush më marën me këtë punë. Nëso është problem, i adresohet problemi instituenit për katë që është për këtë qështje. Aja është qërtën këtë problem, merë masët duhra, merë se në mdurë, dhe duhet ja besojnë këtë. Andaj, në qëfë se në këtë rrasë bëhet fjalë, për në shkele caktuar, duhet me vendosë dikush tjetëra a shkele nuk o shkele. Jo çdo kush tash këtë popull më qun komë me fol. Jo dikush e ka mirë, jo dikush e ka keq, jo dikush e ka këtë për çlim, jo dikush të elektrizohet sot dinë këtë dekën mos pa nevojë. Pse? Ka se njerëz e mençur nuk kanë ardhur në shprehje. Njerëz e ditur nuk i është dhënë rasti që ata të pronocojnë dhe të flasin. Ma ne kanë era edhe nuk kanë pasur edhe guximin se me automatizëm ishin selektuar dikun, ishin etiketuar me diç. Andaj, tu alem gjitho kujt të bëm puneve që e ka. Jo në presion, jo në dhun, jo me paragjykime. Jo, por të besojmë gjitho kujt dhe tyrë neve që e ka. Andaj, në këtë rast edhe, pa rastet fetare që janë, a ka shkelja, a ka shkelja, kështë më radhë, ka kush fetë për këto qërësja. Por, kur shkelin kufit e përgjësis, gjitho kush involvohet, vlën interneti, e vlën gazetat, e debatet e shumëta, për çfarë arsye? A e mirë me bëj debatet, rregull është. Mi po jo të fryra. Apo jo të orientuara paraprakisht, jo me paragjykime. Ti më të kujdesshëm. Nëse një fjalë ndodh dhe dëmtohet dikush, dëmton një projekt i harit i mirë që njerëzit shojnë harin, dëmtohet ai projekt. Kush e përsi për Allahut për këtë çështje? Fat më kon kujdes. Do të thotë ata që nuk janë fetarisht, po mendoj të formuar sa duhet, nuk e ndinë përgjësinë para Allahut, edhe ata i këshilloj që të kenë përgjësi, të jenë të kujdesshëm. Se ata kanë me në llogari para Allahut atë gjallë. Wallahi, ata që shkojnë për gazeta, dhe për mediume, dhe si pasu e kësaj, mund të ndëmtohet dikush për harit, për të mirëve. Mund të ndëmtohet një projekt i dobishëm i muslimanve. Mund të ndëmtohet, ndodhë! Kush e për këtë përgjësi? Ata me një fjalë e mbytë një njëri. Dhe pejgamberi s.a.s. më tha, e vranë Allahu i vraftë. Po në qofë se dikush bëhet sebeb që mos të arrinë drita islamit të kënjerëzit,
të vdesi njerëz në mëkate, në terë informativ, kush je përgjithësi për këtë? Andaj, t'jemi të përgjithshëm, dhe të sillemi konform përgjithësive që i kemi, çdo kush nga pozita që i ka. Të respektojmë përgjithësit dhe profilet e tona, dhe të largohemi nga paragjykimet, nga misionarizmet të largohemi, por të punojmë për të mirën e këtij vendi. Të punojmë për të mirën e këtij populli. Në qetësi, në kuadër të respektit dhe në kuadër të tolerancës, në kuadër të mëshirës dhe dashurisë, sikur që na ka mësuar Allahu xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata që dëshirin ta mbrojnë Islamin, edhe ata që dëshirin të mbrojnë xhallarët, u them, nuk mbrohet Islami e as xhallarët me zë të ngritur, e as me ofendime dhe fyrje. Nuk mbrohet Islami me inat, por Islami mbrohet me maturi, me urësi, me fakte dhe argumente. Gjitha këtu i kemi, andaj pse nuk i përdorim? Andaj, sikur që thot një proverb arabe, thot, ati që i mungon argumente, të në tënë ta mbulon këtë bëshlok me zëtë ngritur. Nërsa ai që ka argument, nuk ka nevojtë shanë, as të ofendan, as të fynë, as të akuzon, as gjikon, i prezentë argumente veta, dhe çështja mbet, aha, por kush e pranon, kush nuk e pranon, është çështja e lirë e tij në këtë botë, përgjësia e mbetet para Allahut xhalla xhelalu. Andaj muslimanët e nderuar, të ruhemi nga fjala e paparamenduar, nga fjala e cila është e zhveshur nga përgjësia. Të ruhemi. Dhe të flasim atë që jemi të gatshëm, edhe nesër Allahu xhalla uala t'ia themi se kemi pas fakte dhe argumente për këtë. Kjo është ajo që na ka mësuar kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj edhe vet Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ishte më i ditur i njerëzve, më i devotshëm i njerëzve. Ishte më së afër me Allahu ta zogjel, megjithatë fjalët e tij numërohen. Aq pak ishte fol. Sa nuk ka ditë më fola? Ka ditë vallai shumë më fol. Por ishte i kujdesshëm në atë që e thonte. Prandaj të ngritemi të themi për filonin se është kështot, ose për atë se është kështot, ose për këtë se është kështot, ose ta exagerojmë, kjo nuk në takon neve si musliman. Ne duhet të përdorim metodën, rrugën, e fjallorin që ka përdor Allahu Xhallahu Ala në Kur'an dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tija. Allahu në rëshet nga bënd të përgjithshëm, të silim me përgjithsi në fjallet tona, në qëndrime tona, në vepra tona, t'jemi me të vërtet, njerëz besimtar të drejt, të cilët e luajnë rolin e tyre në këtë botë si duhet, me përgjithësi, që nesër në konform kësaj përgjithësie dhe t'japin llogari para Allahu xhallahu ala, dhe në bazë të kësaj llogarie do të përsaktohet shpëtimi, apo e kundërta e tij, Allah na ruaj nesër në takim me Zotin xhallahu ala. Allah në lësë që të naruan nga njerët e papërgjethshëm, nga ata të cilët nuk hezitojnë që të ne prishin rahatin dhe qëtësin. Allah në naruan nga shërri atyre të cilët egzagjerojnë problemet të paqena për të realizuar qëllimet të saktuara që ata janë misionar të këture problemeve. Ka të shumët Allah në naruan, por Allah në bëf nga ata të cilët e përhapin të mirën me të mirë, dhe e luftojnë të keqen, por jo me të keqe, por të keqen e luftojnë gjithashtu me të mirë. Me kaq po i do fund kësaj pjese, e sikur që e kanë të njohur në pjesën e dytë vazhdojmë me lejen e Allahut azza xal me pyetjet dhe inkuadrimet e juaja. Andaj e bëm një pushim të shkurtër dhe inkuadrohemi pas pak minutash, na ndihni Allahu jesh përleft. Shukos në ruar, u rëkthim përsëri në pjesën e dytë të emisionit tonë, dhe tashmë koha është e rëzruar për juve shikojnë në ruar për inkuadrimin e telefonatëve të juaja. Gjatë pauzës veç, kishëm edhe telefonatë të para, ndaj e inkuadrojmë me një herë. Urna. Mundë sësht largohë nga televizionin në ndëgjën nga telefoni, ju lutëm. Selam
alaikum, i Roma. Aleikum salam, artullahu, urna Allah. Po, i thëmë të pyqe vlasë për qikë. Falë Allah, falë për ndëgjë. Jumë dhe kështë shtatë në piklis. Në mozën e tret, në rekordën e tret, e vitrit. Po? A po më lukë zonë shqipe, dhe në dros për nëndët. Po? A prishpune të temë. Po, tjetër? Kër lutë të anë mashutëre? Urna? Kër lutë të anë mashutëre? Kanë duhet me dash mas shumë ti? Po, po, po të shumë kjo, mas shumë ti. Ni, inshallah, t'ja më përgjigja. Allah është problemet. Se përket pyte se parë në rekatin e tretë të vitrit, kur bëhet duaja kunut, a bënd të bëhet lutje shqip. Plët nga djetarët e kanë lejuar këtë, për dhe sa kjo nuk është pjesë, do të të e leximit të Kur'anit, ku duhet lezuar gjuhën araba. Mirë po, them që me preferuar dhe me mirë është që njeriu të lezën duan e kunutit. Kur vje kua me lezu duan e kunutit. Nëse nuk din, është e gjatë, nuk e din duan e kunutit, atër s'paku i kënën duat dhe lutit që i bën në fundet e shahudit. Rabbena atina fi dunja hasana, fi l'akhirati hasana, u këna adhaban nar, Rabbi këfir li, wali valide, i e wali l'mu'minin, i e u me jukumu l'hisab. E duat e njajshme që në gjuhën arabe, kjo është me e preferuar. Për në qofë se ka në një nevojë të bën lutja dhe shqip, si kur që përshamu të lutit për musliman që Allah të ndihman, të ruan vendin ton, të ruan familin, nuk din të bën gjuhën arabe, atër nuk prishpun të bën edhe në gjuhën shqipe, Allah din mas mire. Se për këtë kënë duen të dojnë mas shumë, të mas shumë duhet të dojnë Allah në aso qëllë. Dhe dashurien dhe Allah që leonë në kuptan që ata të adhurojmë, ata të respektojmë, ata të ndëgjojmë, më te për gjithë kënë tjetër. Pastaj të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, e pastaj vjen krejtë të tjera me radhë, si kurse janë renditur në fjallët Allah që leonë dhe fjallët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kemi telefonat të radhës e inkuadrojmë. Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, rahmatullah. A bën një të aboni pëtje? Po, urna. Zoti, kur krijoj butën, po ashtu krijoj dhe gjollin dhe sa se gjollin mund t'i humë vetëm ata robë të cilët nuk janë të uzuar në rrugën time. Po. Pastaj sa, unë kënë duhe uzoj dhe kënë duhe humë. Na kur vetë nuk mund të veprun diçka keq apo mirë, sepse pastaj e rrjedh fjalla la havleve la kuvejte i la bila. E pse dikush i uzuar dhe dikush i humbur? Pse dikush në xhenet e dikush në xhehenem? Dhe pas kësoj, pse Zoti thot, unë nuk fajsuna për atë çfarë bëj, por fajsua njerëzit? Po, e qartë, e qartë. E qartë. Kësaj pyetje kemi dhënë për disa herë, do të thotë si dilemë që është shruar nga shikuesit. Dhe njerëzit për këtë kanë dilema në këtë drejtim me pse dikush, pse dikush thot. Në kam përmend se kjo problematik mund të sqarohet shumë shkurt, por mund të trajtohet edhe shumë gjatë. Dhe varësisht pozicionit të njerëzit i kushtohet edhe trajtimi. Andaj trajtimet e rënduara me argumente, me fakte, me sqarim, me detaje takojnë njerëz të dijes. Ata njerëz sigurisht çdo gjë tjetër në këtë botë. Për shembull, ti qëndron para televizionit, apo? Dhe e televizion ofron dy lloj dijesh. Një dije të detajzuar, si funksionon, si e merr rrymën, pajisjet, po u presh, si rregullohet e kështu me radhë. Këtë lloj dije nuk ka nevojë këtë me ditë. Apo e din disa njerëz që mirë me këtë çështje. Lloji i dytë është shumë shkurt. Ty duhet me ditë ku më prej, ku më lshu, si më ndryshu kanalet dhe kaq. Apo andaj këtë problem. Ata që janë ekspertë, ata që janë do të thotë të thirrën në këtë lami, ata e sulin këtë rrethell. Po njerëzit kjo punë duhet shkurt me kuptuar. Allahu xhalla xhelalu është ai qëlli din çdo gjë. Dhe kjo që i takon Allahu xhalla xhelalu. Ne si krijesa nuk dim çka din Zoti. Dhe ne jemi të ngarkuar me obligime të caktuara ne i krym. Për t'i kryer obligimet si duhet, Allahu xhallahu ala na ka dhënë mjetet e nevojshme. Na ka dhënë logjikën dhe arsyen, na ka dhënë mundësinë fizike dhe ne në kuadër të kësaj i kryjmë obligimet. Ati njeriu që i mungojnë mjetet e duhura për ta kryer obligimin, se ka obligim.
Për shembull, në njëri s'ka mendje. Se ka obligim namazin ai, as agjerimin pse? Se mjetin themelor për ta kryer obligimin se ka, andaj Allah se ngarkon. I pa Allah ti ka dhënë mjetet. E të kanë obligimin, ti krye këtë. Pse ky kështu, pse ai ashtu, kjo është çështje tjetër. Kjo nuk të përket ty. Është e rëndësishme se Allahu xhallahu ala nuk ka njëri i cili dëshën të uzuat e Allahu nuk e lënë më uzu. S'ka kështu. Andaj, jemi ne ata të cilët duhet të shikojmë qëfar Allahu na ka obliguar dhe t'i përdurin mjetet e ndara për këtë qështje për t'i kry obligimin dhe Allahu të asoqen. Këtë na mund të bëjmë. Sikur që bëjmë për punë të tjera. Për shkak të çështjes së ushqimit, të çështjes së pijes, këtë kam sqaruar disa herë. Askush prej njerëzve nuk thot për shkak ndoshta Allahu e ka caktuar me mbet unt, edhe s'han buk. Për shkak. Ndoshta Allahu e ka caktuar mes me hungur në buk, edhe s'han buk. S'ka kusinir. As nuk i shkon mend se ka caktuar Allahu me hungur mes me hungur, ai e kërkon me hungur buk, kërkon me pi ujë. Andaj atë uzi me çështot. Ti mos shkëqyr çka ka caktuar Allahu për ty. Ka nuk mush me ditë. Ti shikon me kry punën tonë, obligimin tënë. Tani e merë vesh ka ka caktuar Allahu për ty. Ruaj pe shejtanit, ruaj pe njerëzit të këqij, ruaj pe devijimeve, ruaj pe punët liga, ndjek rrugën e drejtë, që kjo është asha për këtë ty. Kjo është për këtë ty. Ti ke më shumë me preksusën dhe kaq mul. Pastaj, e pse del kjo tash, e pse kjo ngjyrë shtut kjo, s'është puna jote. As e imja, kjo është puna e ekspertave atje që kanë bërë këtë televizion. Ndaj duhet mu silë konform ato që nga përket. Ato që nuk nga përket, t'ja lojmë atyre që u përket. Caktimi, qka është e shkruar, qka është nuk është e shkruar, pse kjo atje, pse kjo atje, kjo s'na përket neve, kjo s'e punë e jona. Pse o dikush i bardh, dikush i zi, kjo s'na përket neve, Allah. Ti i bardh, dhe të si i bardh. Ti ajo është i zi, e je ka gjyrën e ti dhe, as ka në nënqmime, s'ka përbuzin këtë dretim. As kush nuk do mund që, unë jë maj mirë, se unë jë mi bardh, ti maj ketë, se jë maj zi, s'ka kështu. Dikur shtetë i ka ndonë këtë qështë, nuk në takon neve të atë me kontestu këtë punë. Andaj neve në takon me i kry punë tonë që kemi neve që. Aja që në përket neve, qka të përket ty, mund përket me konë robi mirë Allahut, me i kry obligimet, më rrëtë nga ndalizet, e që ka që të kryë. A më përket mu me këqyrë, e pse Allah ati e ka caktu, pas të përket, andaj më së mërë ma që nuk të përket. Ka që shumë është dhe thjeshtë këpo. Pa njën nga një kurdo me i kpe obligimeve, edhe me arsyetu gjendjen e tyre të zbet fetare, zakonisht e instalin këtë dilem, po që Allah me dasht, më kishë bëllë më falë. Po ti falë e shë, e ka bu Allah, ti më falë a ju. Pra më falë e shë, se të ka bu Allah më falë. Merë ma që të përket. Sahër të përzijim e ati ku nuk në përket, dështojmë. Zdi në me ndrejqëna, në nuk dim atë që nuk në përket, atë që nuk në përket, nuk dim në mërmet e, nuk dim, se s'kem kompetent, s'kem dim për këtë qështje. Andaj, ti kryo obligime që kemi dhe Allahot, ta përdojmë logikën dhe arsyrën, besimin që Allahot në kalon, bëjmë putë mira, të largojmë nga mëkatët, të rumin nga shetani, kjo është a që kërkot për neve. E shumë pëse tjera janë me të pasjaruar edhe kjo, në qofë se kuptëm detalisht, të ke fundit së është ase para, ase fundit, jo pëse nuk ka sërim, jo, kjo ka sërim, po përshkak se mundësia intelektuale për ta kuptu në është të kufizuar. Andaj edhe nuk mundëm edhe përna e sëqaruan me muje, me vite, përsi në qofë se nuk e kuptojmë drejt, mbetë dileme pasjaruar. Kemi telefonat që e inkuadrojmë. Selamu alaikum. Aleikum, selamu, rahmatullah. Më shori, dhe se më dhe që ishë në shëgjërat. Allahu së përblev, po alhamdulillah, mirë jemi. Mirë jemi, une e kam qëtëni non prezent. Po? E dhe jam të i thonë që e dhije dhe më thonë koronin krejt, arabisht që ishë, Allahu ka thonë që ishë fjole në zuë, që dhime në zuë krejt. Po? E kjo vëmë të, unë i thëmë, rrujë të i shëjtonë, lërgëm se ato, që këta nuk e shuhën, unë e shë. Ka në shëti? Unë e shë, dhe më thëmë të malkuarin. Që i se shë, Allo? E shë, dhe më thëmë, vish mu dhe më thëmë më kalejua, Allo me po të malkuarin. Po, po, po. Unë e di dhe më thëmë, edhe Kuranin di me lezu krejtë kështë në lije në Allahot. Original, që është, original. Po, po, po. Dhe në zonë, që është Kuranin, unë e këmë,
E kam edhe dita dhe zej krejt. Arabe, dëmë rëndicione në zurë, të dimin e zurë që ishë është original krejt. Po, po e qartë, e kuptum, e kuptum, e kuptum, e kuptum. Të besojmë Kur'an është obligim për neve. Me lexu Kur'anin, do të thotë, ka shumë njerë që di me lexu Kur'an. Dhe kjo sërdi qka, që dikush duhet më nësë është një vequ me te. Fakti që e she shejtani dhe ta ka mundësu Allah Gjellewala, ju kjo nuk është e mundshme. Po ka mundësi të kesh në një ngacmim nga shejtani të provokan rruju. Rruju. Mos bëjnë këto provokime, mos bëjnë këto probleme, nga se mundet shejtani shumë let me deviju për mes kësaj. Allah Gjellewala nuk e ka mundësu askut me e pa shejtanin. Shejtani personifikohet, mund të personifikohet në njëri dikun e kështu më radhë, e po në formën reale si ka kryuar Allah Gjellewala smush as ti me pas as kush. Ska, do të të, nuk duhet më marrë me këtë punë, mu Allah më ka vequ, mu Allah më ka ardhë, më rrujt me këtë punë. Allah në kalon shpallin, në kalon Kur'an, në kalon sunetin e pejgamberit sa sallam, ne ndjekim këtë rrugë. Dhe nuk mire me këto gjëra nga se këto mund me kënë shumë të rëzikshme, andaj kry obligimin dhe Allah që i ki dhe largohen nga këto vezveset të shejtanit se ti e she, ty të ka Allah të ka nda, nga se po shejtani ekziston, dhe i ka për krast, i ka në dimtarët e ti, edhe nga ta që duken, edhe ta nga ta që nuk duken, ka për krast bëllë shetani, mirë po, Allahu Gjallahu Ala në ka dhonë mundësi më mbrojt dhe më rujt për ti, duke u lidhë me Allahu Gjallahu Ala, duke këthy Allahu Subhanahu Ta'ala e kështë më radhë. E në kuadrojmë një tërmëntetet të radhës. Urna. Salamu alaikum. Aleikum. Salamu alaikum. Salamu rahmatullah. Rabban me pyqje. Po, falë Allah, të është për sa po drejt më në atrinin, janë namaz shamë, kur nuk është namaz i regullt. A i din kërën ma shumë, shamë, din kërën ma shumë se na, po nuk është praktiku si regullt e namazit, bënë bakë në glizhejnës namaz. E di që nuk i folë këtë vokët. A i është zavënsim i hoqës, kur më ngonë hoqë, apo qysh? Ja, ja, e jo, veç kështu, kështu kërën falëm, se ja. Po. Nuk është. Po. Ja, dhe, dhe një pyqë ja bëmë tjetër. Po, falë të në gjujem, falë la. Jena, edhe në punë jena shamë ulim dikun një 50 vetë në që punoj në një harë sektori. Po. Po, më hanë fatë kësish vështë 3 vetë falëm, edhe falëm në mazë. Po. E vinë kjena provokime shumë për disa kolegët, në vinë në thërëni në hinë një rrugë të kapume, kështë, edhe ma shumë të muë, kritikojnë se në një flasë ma shumë të bakë, për qështje të fejtë. E në vinë me shishat alkoholit në gjithë, më vinë atë, thujnë që është afretë ka zemë, në shqe farë. Po, po, po. Se në në bojnë për lejëri. Po. E qartë, në shalë tash, du të mundu me tja përgjinë, në shalë tash. Se përket pytjes para, ka drejt me në pri një imam që nuk falet regullisht. Imamit du të me qenë ai që është mëj devatshmi, më i ditur i për Kur'anin, ai që më së tepër mi ringati namazit, ky dhe njerëz e imam. Por në qofë se në mes në juaj, nuk ka dikush i aftë për të pri namaz, atëre nuk shë pengesë që dhe ky t'ju pri namaz për diri sa namazit i është regull për vetën e ti. Andaj, ai që e ka namaz në regull për vetën e ti, e ka në regull e për të tjerët. Dhe ai që s'falet regullisht, ky bën më katë të kalau gjëllewala. Por, për qatë namaz që falë, në që fëse e falë si duhet në regull, namaz në regull. Por, më mirë është me pas një imam që i cili, po më në qëprin, namaz saktuara, dikur që i falët regullisht. Nga se ti the, nuk bëtë fjallë për hoqë gjamia, po që është vendos, asë për zavendësus, po në rastë saktuar, kur ju bie rasti mu falë, ndërsa jashtë gjamis, apo ndë një rast tjetër. Pra ndaj, më mirë me gjithë diken tjetër, që se ka mundësi mu gjithë në atë moment, të mirë, jo, jo, atër dhe mas ti mu falë, nuk e shoh se namazi është i pavlerë. Jo, namazi ka një rregull, ndërsa për braktisin e namazit që ai e bën ka një herë, atë gjunoi mbetet atij. Sepërkat provokimeve, dhe nderuar, provokimet në këtë rast më të mirë me kon injorimi, thonë. E injoron më së miri, thonë. Injorimi është më i miri. S'ka çka marr me ta. Në qoftë se njerëz kanë nevojë për sharrim, u asharojm. U asharojm. Ki domethënë ki argument, ja prezenton. Ka dilem, ja sëram. Mirë për me kësë provokime, jenë këtë rrugë me shikshet birës e me këtë gjera banale, me kështë mërët,
mos më merr me ta. Mos më merr me ta. Krye punën tonë, injoroj ata, edhe këta këta në mes në 50 ditë janë pak. Njerëz tipse nuk falen, ata s'kan si ata nuk kanë nuk ja lejojnë vetes tyre mbuksi provokime. Dhe e merrnu me ata të tjerë. Ata njerëz që ndoshta kanë qejf me ndëgju pa namaz. Po çe s'falen. Ndoshta e kanë lënë për më vonë, ndoshta kanë ndonjë pengesë saktuar që mendojnë se është pengesë, por ajo nuk është pengesë. Merrnu me ata. Me këta mos merrni. Injoroj interesisht. Edhe kërkoni nga ata që ty lë rahat. Mos u merrni me ata. Mos japni hapësi për debat. Injorimi është më i miri në këtë rast. Allah din më së miri. Kemi telefon tjetër, i kuadrojmë. Halo. Urna. Ka djoni si zasë të kuran të rëmës, në të më zëranën. Urna? Dushka të të sërës. Para të të lije të të. Po? Po? Në të të di, të di, të di, barë. Të dy detaj, të dy detaj të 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 sërës, të që të rëmën. Po, po, po. Dersë me umënua me kuptu, edhe pse zëri ishte, do të tëtë shumë i pa qartë, nga se si duke të vindë të një, nga një telefonat në ngarkuar, si, vrejet të ajdiori që ka problem, vrejet të ajdiori që ka problem, nuk është gjendë normal njëri me thonë, se vetë zotë i më kanë da me pa shëjtonit. Ka mundë si kanë një prej këtë shëjtonit, kanë një ngacmim, që kanë i për trajtim, për një rukja, si kurse kemë pranën vazhdimisht. Dhe mirër, nëse pranën, mirë, me qutë një hoqë i sigur që kemi përmend disa ere, me iknu Kur'an, me e liru nga kjo presion, me e liru nga kënë ngarkes e shëjtanit, që ti këthejt jetës normale, ti këthejt jetës zakonshme si duhet, lartë të rëngarkeset. Allah Gjallahu ndihmoft, Allah Gjallahu ndihmoft, merë në sërëz me këtë djallë, ruajeni, kujdesu një për të, se ka në ujë për një përkujdese pak më të veçantë. Kemi telefon të rëmkuadrojmë. Alo. Urna. O, më në të shëllëzorë, jetë me posë që së pyqe. Po, po të dëgjoj falë, Allah. A ko më në fizi, për që ta që për në kritikuën e për të lirëzruën e për të në për mëzirën dhe. Po. Për në hazëllorë, për në shëllëzruën. Po. A ko më në fizi, fa të bimi me posë të hazëllorë, e më një të regua të një gjitha rukë të një, që më fëmëna, ati se 95% jemi shlimon, 95% besoj që nuk jemi shlimon, po. E pati ata më në shkjetë mirë, 95% më fëmëndurë në që nuk është në drejtë. Në regull është, në... Tjetër? Jemi jam një bërë federalë gjëllove, që më shkallim atë atyri në përndirje, së këtë dje që janë kanën, në përpje në përsi, kësë ata këndështu e njëve, a gjëllove në po përgjimë aty, për një ronë botat atyri. Unë kisha vonë votët të bimë s'ka vonë kërë. Po. Kusë ala në kritikullën e në hipës, përna e të më hazëllohë së minon me disëduën, e në mjallon votët e një përkratë, për shkëm një përkratë. Po, e qërë, të tërpytje? Të tërpytje? E qërë, që do të vjeta mjallon një pytje juve, që e në të shkëm, s'ka jam mërmeni e ju me në të regunë. Inshallah, ta është tja përgjit, inshallah, me i gjen e kuptoj drejt, dhe më thonë, shqecimin e shikuesit tanë dhe të tjerve, që janë me dëvërtet të shqecuar me mënyrën se si është reaguar për balë një problemi që ta është realisht nuk ka qenë problem. Jenë involuar pasaj edhe problemet tjera të shumë ta të pa qena, jenë dirë shumit se mësme të ofenduar, nga se është ofenduar dhe feja tyre shpeshere, andë e kuptoj shqecimin e këti shikuesit të shumë të tjerve që janë musliman. Mirë për nën tjetër, kështë që sim nuk duhet në bënd që të përgjithsojmë. Apo, për shembul, në qofë se një antar një partije ka ofenduar ose ka thënë diqë, nuk do të se të partije është e përfshinë këtë e para. Nuk do të se të gjithë njerët ose partije me ndu njejtë. Edhe pse po, ata duhet të denoncuen. Ta denoncuen, për shembul, rastin, të distancuen nga kolegu të se ne nuk me ndojnë kështë, mirë pa ta, nga njerë nuk e bëjnë këtë qështje, për internet caktuar. Por me gjithat, duhet të them se
Ne si musliman nuk duhet përgjësojmë. E para, e dyta, nga njerë gjellarët, duhet të marrin pjesë dikun për interesat caktuara. Dhe kjo nuk do të thotë se ata i amnestojnë ata që kanë bërë gabime, ose shkojnë pas tyre. Por, e kuptoj gjithashtu se edhe gjellarët duhet, pa dyshim, ta marrin më me përgjësi rolin që e kanë. Që me dëvërtet, njerët e pandërgjeshëm, ata të cilët do të thotë, marrin guzimin të flasin keq për islamin, të ofendojnë muslimanët, të keni një qëndrim pak, do të thotë, më, po them kështu, edukativ në tyre, mi eduku ka pak. E të regu se, nuk ka mundësi dikush në këtë mes, që është kaq numër i madhë, po më shme i kej, 1% me ku musliman, kjo 95, 1% me ku musliman, nuk guzën të me ashtu për një kam patrecisht, me shpif për te, me paragjiku, 1% me ku. Ska lidhja e në 95-an ja. Regulli është që, regulli, edhe asoj që ka pëthiren të në demokracije, në lirije, respekt e njëri, është 1% me konë. E lërëma me konë 95%. Kjo është ta pasaj shkili mërën dhe mërën. Përndaj, mirë është që, do tëtë, populli është duke u vedisuar. Dhe ata që po i dëmtojnë, dhe ata që po i ofendojnë, dhe ata që nuk po kanë respekt për ndjenjet e shumicës, apo, popull është duke menduar se si me i denu. Dhe nuk kanë mekanin të të përre se nesër kutin e votave. Kështu popull e përdo me vendosë. Por duhet gjithashtu time të kujdeshëm që mos të përgjithsojmë. Time të kujdeshëm dhe mos të bën këtar se në që ndë një hoqë për shamull për interes aktuar, merë pjesë dikon, të të vëlla kjo është ishitur me ta, ose kjo ka shku me ta e kështu më ratë, time të kujdeshme, sikur që i kanë fillim, të ruhemi nga fjole që nëzirim, posë qërët aja që mund të lëndon, aja që mund të gjykon, aja që mund të rënën, aja që mund të prish, të ruhemi nga këto fjole nga se kemi dhonë logari për Allah gjellarë për tapën. Anon të po, duhet të gjellarët që me dëvërtet, ata janë të elutë rullin sa po kanë mundësi. Por me gjithat, a ka hapsir, ende, që edhe më tepër, edhe më shumë tjenë të konsoliduar, e të bashkuar, e të unifikuar, dhe të marrin qëndrimet të përbashta, përbal dukurive të tila, po kanë mundësi. Kanë mundësi, dhe në shpesoj që kjo edhe të shkon duke u forcuar, duke u rritur dhe më tepër në të ardhmen me lejnë Allah Gjellewala, që o gjellarët të luajnë rol konstruktiv, si kur që kanë luajtur gjithmonë në mbrojtjen e intereseve të popullet të tyre, të muslimanit të këti vendi. E kemi të rëtonë të të reinkuadrojmë. Salam aleikum. Aleikum, salam, artullam. Jam një motër dhe jesha me bojnë një pytje. Po? Jam 25 veçare dhe tash një devijimi si moshatare e re. Elhamdurila, u sova mirë, por tash e 3 vite jam me i gjapë dhe me namazë, po shumë shpesh po mbjëm e po andër një temën dhe me flok të veza, me roba të veza, është me i gjabë, po veç flok t'i ka të qitë me jashtë. Edhe po më thëtë, se ti nuk për këshullon nanën, se ti nuk për fletë nanën. Faktikisht, unë për fletë shumë për në islam, për namaz, se nana nuk falët. Motra po ashtu, dhe pëse është e martune, është jashtë. Edhe shumë shpesh nanën edhe motrën për isho andër, edhe ajo gruja, po më thëtë që ti ki falë, se ti nuk fletë. Ishta me pyrë, ka është kjo, edhe pse unë është shumë shpesh, jo shumë shpesh, po 24 orë, ndërsa unë jam me namaz, me të fje, ja, rëndësine islamit, po nuk e ditë se, të ka po zotë i emër, hala për mu uzu, edhe ato me bo namazit. E qartë, në qartë. Ka është kjo, pasaj, edhe unë vetë, po kam gjatë namazit cytje, nuk e ditë se kuptoj, kur jam të falë, kur një bubë, një mizë, unë më kalon rëftrupit, ecë, ka une, vetë më atër jetë vëmendje me këfi kokën amash, por nuk e levizi trupin dhe atë namazin, kokën, por nuk e ditë që më do këtë që kur levizi di shka për rëtë meje, po faktikisht asë nuk levizi. Kështërinë së klarë gohën për namazin. Po. A bo një allatë për kohën që mora. E kërë, e qërë. Salam aleikum. Aleikum salam. Fillimisht duhet ta dimë që kemi bërë vazhdimisht se çdo punë të mirë që e ndërmer njeriu, një besimtar, një besimtare, kjo punë, kjo iniciativë ti e gëzon Allahun xhelalu ala. E knaqet Zotin, por në anë tjetër e dëshpëron shejtanin.
një punë të mirë me bo. E lene më njeriu me ndryshu komplet jetë në vetë. Nga një jetë ndoshta me shfrenime, nga një jetë me mëkate, larg u dhe Zotë Gjellë Gjellë Hu, ta është i kthejtë Allah Gjellë Hu, ala të pëndohet, mbulohet, falet, kjo është një goditje dhe një, po thamë kështu, një goditje fuqishme kundër shejtanit. Një goditje shumë e fuqishme kundër ti, një zhgënjemi madhë për te, që ai pa dyshim do të mundohet të bënë çdo gjë që është e mundshme, që mos të lënë rahat, sa të është e mundshme në këtë drejtim. Dhe kjo nuk do të zgjatë, inshallah, shumë. Është sprovë që ti të forcosh edhe më shumë fe. Ti ke nevojë të lidh për Allahun xhelahu sa më tepër. Për atë sot Sulejman armiku i Allahut ti duhet të lidh më shumë për Allahun xhelahu ala. Me pas bindjen te më tepër. Me u lidh me Allahun sa më tepër, me përmend Allahun sa më tepër. Të larguon këtë me lenin Allahu xhelahu xhelalu. Fakti që po shë ëndër, mos u shqetëso me këtë ëndër. Ëndra nuk ka ndonjë bazë të madhe. Ëndra duhet shikuar kur është e mirë, na disponon. Dhe në anë tjetër nëse ka ndonjë përmbajtje caktuar që na këshillon për të shikojmë, nëse realisht keni nevojë për të përsosur këtë aspekt, plotësojmë, nëse jo, atëherë është një shqetësim i rrodhës nga shejtani për mos më lëra rahat ty. Ti po i flet nënës, po i flet motrës, kaq, nuk duhet më fol gjithmonë. Nuk duhet dikujt më bëj tepërt me thirrje, falo, falo, nga se kjo mund të ketë kundër efekt. Nëse u flet sa duhet, i këshillon si duhet, je kujdesëm ndaj ty, ne kjo është mjaftueshme inshallah. Por shejtani don që më të zgjëni ty. Me të boqeti si kërkushit, i badjau e mlu, non e ke leon kështu, ti ki faj për këtë, nuk dhe me të lorat, mos ja këthe kokën këtër ëndrave. Pështu i tri e non e majtë, si kështë në kam su pejgamberi s.a.s. Këthe e kokën non e majtë, kështë e kësë ëndra, tri herë pështu i non e majtë, thuj, e u dhu billahi min e shejtani rajim, kërkom brojt në zotë që trunë Allah nga shirë i shejtani mëlkuar, thuj, o zotë më ruaj nga e keqë e kësë ëndra, dhe me lejnë Allah Gjallar do t'ishe mbrojtur, dhe nuk do t'bën keqë kjo ëndrë që e ke parë. Dhe të shkëndu ku largu, inshallah. Më rabdes për asamë më flajt, kujdesu për lutit e gjumit që në kam su pejgamberi sasam e që i kitë të këmburë e muslimonit, nështë asoj përket, asoj pjesë dytë për namaz që po kikë se pengesa, vazhda me namaz, si kur që i duke vazhduar, dhe vazhda me koncentrim dhe për ullje. Të mund tjenë nga cimimit shetanit për të treku vëmendjen, për të bërë më u lodhë namaz, për të bërë më u shqetsu me namaz, më smendik në cine namazit, që të lodhësh nga ky namaz dhe ndan nga dalë pasaj shetojnë të katë malet me largun nga namazi, mos e leje këtë. Mos e merë me këtë qështje, lutë Allah në sejtë që Allah me trullë për shirë ti. Lutë Allah me nëmbrojnë nga shirë ti. Lezë Kuran sa ma tepër. Dhe ndëgjë Kuran sa ma tepër. Në veçanërisht duhet themë surën Bekara. Lezë e vetë surën Bekara, në qësë dimerëzu Kuran, në qësë nuk din, me ndësit ndëgjojset në vesh dhe ndëgjë surën Bekara sa ma shpesh. Këndoja vetët sa ma shpesh surën Felek edhe Nasë, surën Fatiha, ajetul Kursin, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, me lejnë Allah Gjallahu ala, këto cytje dhe këto vezvet do të largohen me lejnë Allah Gjallahu ala. Kemi një telefon të tërë, i më kadrojmë. Selam aleikum. Aleikum, selam, rahmatullah. Ndesha një pyte me zonë. Po. Magjia që ekzistën. Po. O gjallarve, a mi besu që po shkruin Armalia, a është shërim? E qartë, e qartë. No. Natën e mirë. Kemi full disar për sehrin dhe për magjin, kemi dhënë që kjo është realitet që ndodhë, pa nuk duhet më shqetsu maksimalisht ashe që ka në gjeta do të në ndodhë. Duhet më mbështet në Allah Gjallahu Ala. Duhet të jemi të mbrojtur. Të mbrojtur do të tëtë të jemi të stolisur me mësimet e Kur'an, mësimet e pejgamberi s.a.s. Timi të fortifikuar me përmendin e Allahot, me Kur'an, me nështrim dhe Allahot, me namaz, timi lërë më katëve, me lejnë Allah gjellë gjithë, në mbrojnë nga shere i shejtan dhe nga shere i magjive dhe sehrit. Por në që dikush prekët nga kjo, Allah në ruajt, edhe për këtë kashërim, nuk është fundi i botës, kashërim edhe për këtë, por duhet me trukit në dyrët e duhra. E nga këto dyrë nuk janë hemalijet. Ai që është sprovu me serë, magji, nuk duhet me shku të kata që shkujnë Himalia. Nëse Himalia nuk është shërim nga sihri. Nuk është shërim për këto, nga se nuk e ka legjitimuar një metod të tilë Kurani e asë suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por ka gjëllar të mirë të shkolluar të devotshëm që nuk keq përdorin këto raste, u këndon njerëz dhe Kuran, përdorin metodë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe me lejnë Allah Gjallahu Ala këta njerë shërruen. Duhet savër ka bak, ka një dikur të une kesh njerë, dyre, po kur gjë? Nuk të mëhon që njerë, dyre. E tek mjeku nuk shkën të njerë. Shkën me 10 herë.
Diri sa me lejnë Allah Gjellewala të gjenë veti shërim. Andaj, Kurani është shërim, por du në bësabër. Dikush ma shpejt e dikush ma nga dal, por këtu e në caktimet e Allah të azogjel, që duhet me bo në bësabër. Nësa si kur thash, hajmalia nuk është shërim për këtë qështje, dhe duhet mu lërgun nga hajmaliat, nga se hajmaliat mund të ndikojnë që edhe të nashtohet kjo smundje dhe kjo keqje edhe ma tepër, si kur që e ka përmen një gjithë të tilë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem. E imkadrojmë edhe një telefon të tërë. Esselamu aleyhu. Aleykum, selamu rahmatullah. Pak mërët, kizjoli, që i fulli mërët. Po. Përfet u më në gjëvën e mërët. E kuptu më problemin tërë? Unë e vesit mi bo rukje. Po. Rukje, dhja dhe me fry, edhe me fry tjerë dhe. Po. Me lena mot. Unë nuk kam nevoj me shku të shambull të na i rrës, që atër sënë e vetë, dhe më thonë për i rukje. Ani në regullë, Allah, po me thonë një që eshe shejtanin e me shek, këtu kjo nuk është në regullë kjo. Kjo nuk është në regullë. Gase, normal është mos me pa shejtanin. Normal është mos me pa s'pun me ta. Në momentin kër ajtë shfa që ty ki kontakt me teter, kjo së është normal. Atër kjo nuk është normal, andaj përshkak se nuk është normal, nuk për këtë arsye thashë se do është ta kinevoj për në kujdes, kinevoj për në shqyrtim të elhamna që përmë rukje. Bëni veti të rukje, këna Kuran. Por thash nuk është normal e dëmonë që njeri me pa shetani, nuk është normal me pa s'pun me ta, nuk është normal me full me shetani njeri, nuk është normal kjo. Kënë kërë gjendje zakonshme. Prandaj nga kjo aspekt thash, unë s'po thëm që ti ki diqka, ose as nuk po thëm që ndoshta ti ki i nga ndonjë smuni i preku, nuk e di. Unë kësha pa dhërri ti azi me se pas, por duke u bazuar vetëm fjallet tua, the, unë e shë shejtani, Allah ma ka mundësu më këtë. Dhe kjo fjall që ti e the, për mu nuk është normale. Edhe pse të lezëm Kuran dhe Barukje, të ilhamna që Barukje. Po nuk është normal. Nuk është normal me pa shejtan. Nuk është normal me komuniku me të. Së është normale kjo? Andaj duesh me ju këtu gjendit normale, gjendit e kënshme. Dhe në që se kinë gazmi e për tyne, me i refuzu këtu në gazmi me lezim të Kuran dhe besoj që kjo duhet jetë e qartë për ty dhe për çdo kandidat që ka kësi probleme. Nuk e di, a kemi telefonat duke prit? E inkuadrojmë me telefonat? Mimlama. Mimlama. Selam aleikum. Aleikum, selam aleikum. O, deshta me të kytë se në telefon, shamut po të mnaldojmë të Kurani Shqip që është. Po. Dhe kom të duka pak me lecua, e kom gjenar se për shamut dhe më pune dhe do shta parë desh nuk, po di sa po bëj mirë ato... E qartë. Qesh sa po bëj mirë, po bëj edhe gavim. Kurani i përkthim gjurë Shqipa, po? Po, po. Po, po e qartë, po e qartë. Falënderit. Kurani. Selam aleikum. Aleikum, selam. Kurani në verzion elektronik, i vendu të telefonata, në telefon e përdua të temë, lejohet me lezu pa abdes. Kësa është përkthim i kuptimit të Kurani, nuk është vetë Kurani aja. Andaj lejohet me lezu pa abdes dhe ti bën mirë. Kësa nga njerë njeri nuk i ka mundë si të marë abdes gjithmonë. E sërë, thot njëri, ani, e merë Kurani, thot, tash, e qelë, me lezu shqip, kuptimin që ka ka, tash, ku me marë abdes, hajtë se e lezë me vërë. Shpeshere, ti i kënë shumë mundësi me lezu, përshka këse nuk ki abdes. Veçanish, kur i e në punë, përshka nuk ki ndonë obligim, ki ndonë angazhim, nuk është kënë logaritë punës, apo ki ndonë e pauzë, po shemë, mundësh me shuzur, asë me lezu Kurani, lezë Kurani. Dhe Kurani në gjurë shqipe, shiko që ka kërkën Allah për teje, kuptej ato që Allah për të thratë, për të ngarkën me te, ose ato që Allah për kërkën për teje mu lërgu, shikoj cilësit e besimtarve, me qka Allah gjellore i ka graduar, kush janë burat e mirë, shiko një është e këqi që Allah ka përmenë se i ka denuar dhe do t'i denan, pësa Allah do t'i denan, mos u bësë si kur sa ata, se këtu e në dëpeshë me lezu. Dhe elhamna që Allah në ka mundësu me lezu Kuranin, ose s'po ku kuptimet e Kuran me lezu dhe në gjuën tonë, Shqipe, që ne e kuptojmë këtë gjuën, elhamdulillah, dhe Zotin e ka mundësu që ta mësojmë dhe dim këtë gjuë, andaj përdejo s'kena mundësi që t'kemi kontakt me originalin dhe ta kuptojmë originalin, atër s'po ku mos të privohemi nga lezimi Kuran gjuën Shqipe, që të dim bële prafërsisht në kuadrë të përkthimit qëfar kërkan Zotin Gjellera për neve. Andaj kjo s'është gabim, asë nuk e gjunan, regull është dhe vazhdo kështu deri së Allah të mundësën me lëzuhë dhe arabisht, insha Allah, edhe të knaqë dhe me lëzimin original të Koranit. Kemi në telefon të tjetër e në kuadrojmë. Selam aleikum, hoqë. Aleikum, selam aleikum. Pune faljes gjenazës, hoqë,
Qysh është ta, ka drejt më falë dy herë për shemën. Se kom posë rastin kërë një vërrim, edhe ja kena falë në gjemi. Po një kësë është, kër i në shkuar një katon, kanë dy kata gjemat, i katonit më falë edhe një herë edhe u falë. Po, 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 e qartë. A është e lejushme? E qartë, në shalë të ashtë e përgjë në shalë. Edhe një pyëtje vladë në botë. Po, urna, po, urna. Për punë të kurtire të zoni dhe jenë gjemi. Po. A është e për shemë me preferuashme me nejtë ugin, apo me nejtë ka? Po. Po. E qartë. Se për këtë pyëtjes parë, lejohet më falë gjenazja më të i përsenjen që ose ka në ujë për këtë. Për shambull, ja kam falë njëre gjenazën, pas e kur kanë qenë tek voret ka xhamat tjerë shumë atje që s'e kanë fal xhenazën. Të mirë është ata më ia fal xhenazën. Nuk kanë më ia fal njerëz e një dy herë, s'kanë nevojë të shfalin herë. Por nëse janë njerëz tjerë, s'kan pas mundësi të marr pjesë në herën e parë, edhe ata duhet më fituar nga shpërblimi i namazit xhenazës, edhe ata dëshojnë më shfrytëzuar mundsinë me bë lutje për vllahën e tyre apo motrën që ju ka vdik, nuk prish punë. Nuk prish punë, nuk ka diçka të keqe këtu, nga sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndodhë që dikujt e ka falë gjinozën dy herë. Për shambull, ka qenë një grua që ka pastru gjamin në kone pejgamberi s.a.s. dhe ka vdek. Ka qenë pejgamberi s.a.s. duke pëshuar dhe ka arë kua që t'i falë gjinozën dhe dëvëroset. Sahabë të pejgamberi s.a.s. nuk ka ndosh me e trazu pejgamberi s.a.s. nga se është duke pëshuar, e kanë kry vetë cërëmrin e falës gjinozën dhe varrimit. Kur është ngritë pejgamberi s.a.s. dhe pas disa ditëve ka pa që kjo gru sështë duke... Nuk është duke pasur gjamin më, kanë ku është e kanë ka vdek? Kanë pësë më kënë lemru, kanë ka... Ja, Rasul Allah, ojë dërguar e latë ke qenë duke poshuar dhe nuk dëshme me të razu. Tha, ku është vori saj? I tha nja këtu e dërguan të këvari saj. Atëherë pejgamberi e fali gjinazën për zyti vetë. Ka se pa dëshme që edhe aj, ta lutë Allah në gjellë levala që ta granën këtë lutë, ta shpërlen të ja fali më katë e kështë marat. Andaj nuk ka të keqe të falet namazi i gjinazë dyherë, po që se ka nevoj për këtë, përse të falës namazit, sikurse me pas shumë xhamat apo që xhamati mos më pas mundi marr tek vendi ku fal gjinazja, por pastaj ku varrozët kanë mundësi me qenë atje, nuk prish punë kudo që tipet mundësia ja fal gjinazën, nga se sa më shumë ja falën gjinazën, sa më shumë lutën për të, kjo është më mirë për të vdekur apo për të vdekurën. Nëse përket kurthira zoni, do të thotë nuk është mirë me ndaj njërin kom pa nevojë në xhami. Asnjë njeri ose falën xhami ose ulet. Por mend kom pa nevojë s'ka nevojë. Nëse ju është në fund e zonit, për shembull, ka një xhami dhe me zinë thotë la ilaha illa allah në fund. Atë po s'ka, atë përfundon në zonin dhe tash vetë fillon kuaj me fal sritin. Pse rrin disa sekonda në këmbë kjo s'prish punë. Me mend me minuta në këmbë pa nevojë kjo s'ka arsye. Njëri ose falet në xhami ose ulet dhe e ndëgjon e zonin ulur, qase është fal. Kjo është më e preferuar dhe më e mirë. Do të qëndrimi në këmbë pa arsye nuk ka, do të thotë nuk ka mundësi të jetë më i dobishëm se sa ndëgjimi i ezanit ulur, sikurse na ka porosit edhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që në xhami kurtim ose të falim ose të ulemi. Kjo është ajo që duhet ta bëjmë. E kemi atë fund e fundit personin të inkuadrojmë. Urna. Urna. Aleikum selam tullah. Më gjithë një komitete dhe të lezimit Koranit në momentet dhe të ku ka teze. Po? A mundi më bërë teze ashtu së përti e unë, apo dhëtë më të unë kam? E po, e qartë. Po. Përne. E qartë. Ashtu e thënë sejgjdi tilawa, dhe në sejgjdi e lezimit të Koranit. Dhe nëse njëri është duke lezuar Koran dhe kalën ka ajeti i sejgjdi, nuk ka nëmi mu që unë kam. Mundë të qartë përsë ulti, veç me ranë sejgjdi. Qase kjo nuk është namaz. Për zot nuk është namaz, nuk kanë vesh nuk ty ka kiblas, nuk kanë u mëçun kom, nuk kanë më thon Allahu Akbar. Qase s'është namaz. Po ti s'është namaz po, çon kom këtë ka kibla me abdes e kështu me radh. Po për zot nuk është namaz, është thjesht një sejdë si përgjigje e leximit të ajeteve caktuar në Kur'an, atëherë nuk kanë më mëçun kom, sikur është ashtu vetëm bien sejdë dhe kjo është e mjaftueshme. Dhe me kaq sikur ndëruar edhe ne erdhëm në fund të këtij emisioni. E lusë Allah në manuar që të nabënd të përgjethshëm, të kujdethshëm, që timi nga ta që gëzojnë të tjerët e jo i mërzitin dhe i shqetsojnë, timi nga ta që bashkojnë dhe pajtojnë e jo timi nga ta që përqojnë dhe ndajnë dhe sëptojnë, timi nga ta që ruajnë e jo nga ta që prishin dhe shkatrojnë. Allahu në ruajnë dhe në dhe shë sukses në këtë drejtim, dhe në mundësuf të Allahu gjëllë e uala të jemi faqebarë në këtë dunja,
dhe dalim faqebar nesër takim me Zotin ton. Zoti ju ruajt, ju falënderoj për vëmendjen dhe inkuadrimin e juaj deri në takimin e ardhshëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.